Bën gabime në rafshet e raporteve tona me Allahun Xhallahu në kuptimin e gjunaheve. Vajzat i nxjerrin fotografitë e tyre në Facebook, gjveshuna, një numër i madh që s'kan frikë Zotit, dalin lakuriç, do të edhe bëjnë provokim, djem pastaj i hulumtojnë këtë raste edhe vapojnë, krijojnë kontakte, aty pastaj ka mashtrim, ka rënë meshkuj, që vënojnë fotografitë vajzave dhe u prezentohen si vajza, realisht janë meshkuj, këtu meshkuj dhe më thonë vrapojnë mas meshkujve, përzijet bot, jeta lam, shërena, mashtrime, fat, vegin, fatamorgan, kujton dikush se ka mri, dikush në realitet, realitet së shkurkon heqë.